Nxënës të gjimnazit Lojola, mëngjesin e sotëm kanë shpëndar dhurata për bashkëmoshatarët e tyre në qendrën burimore për mësim dhe këshillim Ljefnosi në Prizren. Nxënësja Erza Kastrati tha se tashmë tradicionalisht, me rastin e festave të fundvitit, nxënësit të gjimnazit Lojola solidarizohen me bashkëmoshatarët e tyre me nevoja të veçanta, duke ju shpëndar atyre dhurata në institucionet pjesë së cilës janë ata. Tradita e gjimnazit Lojola, gjimnazim që me bo gjana tila për fmit me afsi ndryshe, ku nxënësit solidarizohen edhe grumbullojnë dhurata, edhe për mes parlamentit shkollës, këto i dërgojmë në për institucionet ndryshme, si që është edhe shkolla Ljefnosi. Është diçka shumë, është një ndjenjë shumë e mirë se na mundëson njëve me po qatë për parësi që na e kena ose që ato që dikush nuk e ka edhe na bën me kuptu që jena për një mes shumë mirë edhe thjesht është një ndjenja pa përshkrueshme, shumë lumturi. E si keni grumbulluar dhurat? Nxënësit kanë dhuru tolla, edhe na përmes parlamentit i kena ble dhuratat, edhe do me thonë janë grumbullu gjatë vitit shkollor para se me përfunduna, edhe sot jena tu i shpërndonë për institucione. Ky veprim i nxënësve të Lojola Gimnazium po vlerësohet shumë nga mësimdhënësja Edona Bekçeli, e cila tha se këtyre dhuratave ju gëzojnë shumë nxënësit e saj dhe anëtarët tjerë të qendrës. Një gest shumë human edhe është një gëzim për fëmijët tonë, edhe e falenderojmë Lojolën se ka bërë si traditë që po thuaj se çdo vit ajo i gëzon fëmijët tonë me këto dhurata për festat fund vitit. Realisht sa po gëzon? Gëzon shumë se çdo fëmijë tjetër. Përveç anëtarëve të kësaj qendre, më pas dhurata janë shpërndar edhe fëmijëve që përkujdesen në shoqatën Hadër, si dhe atyre që jetojnë në kushte të rënda sociale në objektin e internatit të dikurshëm Farmakos.